Ne po të këmë lu me full shumë, le hasë mosën ka zdimo full as fulli. Po atë mërë mësë mërë me të? Jo, pas mi në ishë më të. Si kalëzojnë ati, në prajmë i kalëzojnë. Në me punë së prejkë kërë që me dorë. Asë nuk prejkë i heqë me dorë, sëtë. Asë mos të himë borgë. Kur thë të himë borgë, heqë mos të himë. Heqë. Qa të në tjera, tash, mësë prejkë punë me dorë, heqë. Jo, ma i për që prejkë në me dorë punë, sëtë. Qush po rëna, i këmë nejtë dhe në. Këmë e thuj kejtë. Ani që për gjunë, mësë në gëzdeva, gjunë asë unë. Kështë e punë të tua, thash. E në temë s'pa përmendë. Që për gjumë i tha? Po. E në temë thash me s'pa përmendë. Që ka që? Kur të tha që për gjumë? Pak mardit. E bëket që ka? Jo, pja që i pika u që të këtë që më bëket. Hajt thash, bërë rëzhët e më sënë falë thash. Jo ka rritë menja, po në uli menën të poshtë, uli. Mi më nxezi. Qa vuë në e mirë. Oke, oke, fa më dëshëm, si më të vuë më betë. Në dhe shtori në e zvallaj, nuk po të rajë kërë gjëjtë. Unë e që vëllë, është akone i se më mëngërë, dhe në të burgi, me pregatit. Ikë, ollo, ikë dhe ikë. Qësh? Ikë dhe ikë, ikë. Ikë, më së vëti mu ikë, o kush? Më së vëti mu ikë. Qu? Ja të rivu, ka i hangrë me që për veti, s'kanë gjendja me... Mi përgjë për kejtë? Po. A që këshvi me folmi, i ka dhëzim prajmi, i ka dhëzë kitu... Bile ty që a gjërën s'ta kanë rujt një. A që unë e këmja ka dhëzu, në prajmi këmja ka dhëzu, kitë këmja t'ja një, një, dy, tri, rrën këmja t'ja një, cak, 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 kitë një këmja t'ja një rrën. E s'pon mi përshu. Shukve. S'kam shukën. Po de, qeki. Unë ty t'kam vesh ty shukë që t'kam këtu. Vesh ty t'kam shukë që t'u. Shukë kjo është, a përshë? Shukë i t'a futi i maskullin t'a futi. T'a futi bala. S'ka është një t'mirë, sëtë. Mosë, a përshë rinës? Që të me thonë që është një? E, gjej mëra më së merë me të... He, që kur gjohë s'ka mas shakë, asë e këshu i lehen temë, që të me ty, nejnë, bëjnë Allah, folmi. S'ka unë me kërkonë punë. Me ty dhe me bardhen. Një respekt i hap kevje e respekt. Hajde shkoj në kuzhinë, hajde. Po folën e sanë, se në duroj. Lëtë fola, unë e të e prit jam. Freshko në... Më nëhet pa levizë.